të djegësit të Tiranës. Erjon Veliaj firmos qovë dhe penalitete për bashkitë e tjera të qarkut të Tiranës dhe për bashkitë e Tiranës në qovë sa ata nuk i përgjigjen me ngarkesat e plerave tjere tjere kompanisë së ti dhe të Edi Rams, Gugalja Zoto Mërtiri. Erjon Veliaj, prej 5 vitesh, u merë qyetarëve të Tiranës, pa të vëshë, 28 euro për ton mbetjesh. Në një kohë kur kontrata e firmosur me kompanin Gugalja Rama Velia, thot se plerat për depozitim do paguhen me 12 euro toni. Plerat për djegje do paguhen me 28 euro. Gjersot, 5 vite, as edhe një ton pleh nuk është djegur sepse djegësi nuk ekziston. Por në këto 5 vite, Erjon Velia dhe Edi Rama kanë grabitur dhe plaçkitur shqiptarët e kësaj zone duke i detyruar të paguajnë për çdo ton të depozituar në fushën e sharrës minierën e tyre të Floridit 28 euro pa TVSH. Pra, që ndodhë? Ndodhë me shkarkim në Arben Ahmetajt, të cilin e falëndëroj për bashkëvjedhjen që kanë bërë, krimi mundësis ti për të arratis nga Shqipëria. Arben Ahmetaj, në vitin 2005, është arratisur disa vite në Rumani ku kërkon të azil politik. Tani, ai e liron nga detyra vetëm që ai të largohet. Në këtë rast, unë i them Edi Rams, se edhe në ata satelitet që po porosit po shkoj, në mënyrë absolute, do të bëhet shumë shpejt përgjegjës para shqiptarve për aferën e ti, me cilën dhe afera tjera, ai ja zhdolloi dyshimi, është kryeministri më hajdut i 110 viteve të fundit në Shqipëri, kryeministri më hajdut i rajonit, kryeministri më hajdut më vjedhës i Europës. Dhe mund t'i bësh presionet ja mbyllish gojnë, ti të merrosh të shantazhosh spakun e partisë. Por shqiptar dhe popullin opozitar nuk do mundesh kur ta trysnosh pa të dhënë ty vendin që meriton. Si një hajdut i papërmbajtur. E njëjta gjë vlen për Arben Ahmetin. Shko ku të duash dhe mra pa djelit. Shpëtove njerë nuk e shpëtim ma. Kjo afer për popullin opozitar është një afer e një rëndësie për jetë e vdekje.
Ndaj dhe, mos merr mundimin mu largu se do rëndohet shumë. Kjo vlen po kaq për agacin. Për mashtruesin me shkrim që deklaron se autoriteti kontratues shpalli pa shpall asgjë. Vetëm një grusht hajra të papërmbajtur mund të bëjë një gjë të tillë. Dhe në mënyrë të veçantë, natyrisht, Erjon Velin, mbi cilin rëndojnë disa vepra penale në këtë aferë, i them, bëju gati, se do përballesh me të gjithë forcën e protestës më të fuqishme që ka njohur Shqipëria, shumë shpejt. Mund t'i tregosh vendin spakut, ta trysnosh e ta shkelmosh, po uraganin gjigant të protestës shqiptarve, prite se po t'vjen. Zonja dhe zotri, kush e zëvendësoi? Strumullarin e aferës së djegësve Arben Ahmetaj, ministrin më të korruptuar në historinë e qeverive shqiptare. Atë po e zëvendëson ministria më e korruptuar në historinë e Shqipërisë, mundët trajonit dhe Europës. Ajo ka një merit të vetme, ndarjen e parave të vjedhura që kur punonin bashki gjersot me Edi Ramën. Belinda Balluku është autorja, drejton ministrin e cila ndërton rrugë, me çmime të 10-12 fishta në krahasim me standardin europian. Të dashur qytetar dhe qytetare, ndërtimi apo ndërtimtaria ka manuale si në Europë ashtu dhe në Shtetet Bashkuara. Ka manuale për çdo vepër publike, për çdo detaj. Nga cilësia e saj dere, gjerë të themele të kësaj ndërtese. Për çdo gjë, ato të regojnë dhe kostot. Për çdo vepër, Europa ndërton rrugë në autostrada në fush me 2 milion kilometri. Standard europian. Belinda Balluku e cila aranzhon zyren me 200.000 euro. Ja çdo imagjinate. Njëri që ka vërbrua babzia. Urrejtja për qytetarin e thjesht, se në qofë se ti me ndonë në njëherë, se ne kemi të smurë, se kemi fëmijë që s'kan ushqimin, se kemi të tjerë që shkojnë të koshat e plerave për gjithë kafshat në gojës, ti se e kur vetës të shpenzosh në luksin e një zyre 200.000 euro. Po kjo është vetëm kafeja e Belinda Ballukut. Kafeja. Në ministrinë e saj, nërmarit që varen prej saj, i ndëgjohet kërcënimet energjetike të Edi Ramës. Qytetarët duhet ta dinë se kanë bërë 60 shitje e blerje. Ditore, një lloj
si zarfat me 150.000 lek tek pensionistët e parave të djegzve, edhe këta, tendra ditor, blerje ditore, me çmim, 2-3 fisht krahasim me bursën, vetëm që të ndajnë para me njëri tjetërin. Në rrugë të Shqipërisë, një rrugë e cila është ndërtuar si mas gjitha standardeve më parë me 700.000 euro kilometri, përfundoi me 3.4 milion euro kilometri. Një rrugë e cila është një autostradë që është ndërtuar si mas gjitha standardeve me 2.2 milion euro. Dhe me gjëra në Shqipëri, dhe me dy ura ndër më të mëdhat, rruga Leva në Vlorë, kushtoi 10 herë më pak se sa Unaza apo rruga në fush që ndërton Belinda, që kontrakton Belinda.